Përshëndetje Maraklish, presoj që kredini të kalu mirë. Qëta shko me bo një quick unboxing parfima që i komplet të faqja revduo, ose revloni shikin në Facebook edhe në Instagram rev.duo, që kjo është paketimi me cilën më kanë orë parfumat, do më thonë shumë i mirë, edhe ju ka përshtata montash shumë Valentini që është, kështu që tash jena me ho paketimin edhe me po cilat parfuma i komplet edhe let's go. Pra, paketimin e kemi këtu, po me qenë se po dohet që është shumë i trosh edhe probleme prej me skalper, e mora këtë thikën e madhe, kjo për me prej naj lop ose diçan, po për këto krym punë. Kështu që ja fillojna. Edhe do më thonë po shije se definitivisht kjo vë krym punë. Shkojmë edhe pak në këton. Pra këto me një celofan mbrojtës është parfumi i parë, edhe jam shumë excited se ky parfum më pëlqen shumë. Pra, parfumi i parë është Ultra Male i Jean-Paul Gaultier. Edhe është 125 ml. Pra kjo ke parfumi parë. Shkoj me dytin. Kemi këto një tester. Edhe kë do me thonë është një flanker i Lanui de Lom, edhe është Blue Electric. është një EDT intense. Po, edhe kjo është që më pëlqen shumë, edhe ka DNA në ngjashme me predecessor, do më thonë Lanui de Lomin. Tjetër që ako marrë është një Instant Crush i Mancerës, 120 ml edhe kjo. Edhe plus një tjetër Instant Crush i Mancerës, edhe kjo 120 ml, se do me thonë është një DNA shumë e mirë, edhe dihet se Mancera i ka parfumat që për çmim janë shumë të mirë, i ka 120 ml, edhe përveç kësajna performancën e kanë shumë të mirë në përgjithësi, po Instant Crush edhe erën e ka tepër të mirë, do me thonë, që mas shumë të i përngjan Baccarat Rouge të Francis Kurkdjian. Pra
Do me thonë qëta ken 4 parfumat që i kom ble në Revlon apo në Revduo. Jëm shumë i kënaqur do me thonë edhe shumë falenderus, sidomos ndaj Ondit, edhe po nashimi do me thonë me naj unboxing tjetër ose me naj video tjetër. Ju përshëndes gjithëve marakli që jeni, edhe kalofshi sa ma mirë. Bye.